aty ke dera kshu tabele madhe welcome. Ja zotë dodje nuk po hyme aspitande. Go. Po vjen tek bujtina e fuat qembit. Çelëfës. Ku do të bëjmë bujtinë? Ti zot. Well? Po ale po mi toja, po mi toja unë dhe thash. Mi pse mos i bëni një bujtinë tash? Çelëfës. Fitojm lek. Ja. Lek të madh po tema. Edhe vendos, ti e di ku vendoson? Po po. E do zonë edhe, a që bërë ajo punë? Jo, ku bërë. Që të bërë në dashire, nga të erdi kjo ide për pujtin, ty se nuk te kuptoj njën ty? Po që ka për të tardhë i tema? Po me përmejtoj au më? Je. Po përmejtoj? Po e mora vesh? Po ashu, edhe ashtë të be, të fitojmë lek, të vinë njerës. Lek? Po are. Qështë të bëjmë lek ne, apo vetëm se kemi vena të tabelen aty e do edhin lek njerëzit për tabelen e re? Po, mortja që sta aty, po. Kja fuq ko ati me dreq. Qa kere? Po përse qa kam hapur në kisha gjamije. Ta vinë turistu i më. Njore, njore. Ta vinë turist dhe huaj. Ta vinë na Shqipëria me gjerë. Që lëfës. Përsi, ta flenë këtu e. Ta hane, ta pine. E ta i majmë dhe. Që lëfës. Përse qa ka, qa ka lagji. Me dhe haki u më shumë zeneve. Që ka na për bujtina. E dhe ka partë televizuar të. Për mire të akort, po këta do vinë, do ashu, po da do hana, do pinë, kush do i bejtër këtë gjera? Una. Ikre, ike. Kush i ke ikeri? Ti. Jale une. Që të ju beshre? Në ka marrë dorën të rapi gjelës, une. Po të kërë rapi gjelës ke ngrenë pilafëre, nuk e këtuar. Kam ngrenë, po edhe kam mitur. Pasaj përse, që me, vedhe pilafë kam hengur, une? Jo, ke hengur dhe qofte. Këta hengur, një. Ma djegi marë, me e vjeshti, ka me ngu e qofte, ka me i tuar, pasa që ka pilafi për të be? Një gotë, një gotë rrisë, që gjalpët e jaku u be. Be? E të kishë gjishëm, o kishë, o pëse me pjetë ti mua marë? Me hengre me si bujtina më duke që pa filur. Po mire të akorta, i ke bërë të lejmëri me të pakte në përkëshu, rjetët... Ore, më mi ka bërë njëpë që mua të tëra. Ha? Kanë zirë në Facebookur, në ate, qashë, tak, tak. Është tiktokere, tiktokere. Jebe tiktok. Të marke mira, tiktok. Takortere, po unë qërë do bëhe këtu të që pujtina jote? Ti do dhitesh me lek. Wuh? Je. Takort, me lumë të mua. Are fuat për nërja, u bere dhe me agro turizm atë keqe nërë. Dero. Që doj? Dero. Shpete se turist. Janë të huje, djurë. Janë të huje. Wuh, ajdeni. Wuh, erdhëm. Janë. Ajde, ajde! Mirë se erdhët! Ajde, mirë se erdhët! Mirë se erdhët, mirë se erdhët! Ajde! Mirë se erdhët! Po qysh je? Aje mirë! Na shpja! Atë burë, qysh e ke? Mirë, falimderit! Mirë, mirë! Tu jemi të bujtina fuat gjembit! Po, bujtina fuat gjembit! Unjëni! Mirë! Mirë se erdhët në bujtinen e fuat gjembit! Që është me emër në terë Porxën, terë Shqiprin edhe më gjerë! Pa! I tonë, bujtina e fuat gjembit, ohoho, pikop. Jahu! Jahu, ohoho, njësoj është. Asa mirë betë që erdhet, e, do kërnaqeni këtu. E di si ja pa ja. Po ne morë desh një kjertë, he? O, pam le mërimi në Facebook, shu që thamë, sa mirë. Në pak jetën e qytetit, për monotonin. Për monotonin. E, qikone, kom parë në Facebookur. E. Ju Gjermani jeni. Jo, në Shqiptarë. Shqiptarë. Po, e. Po. E, lokume, lokume që erdhë. Që? Urdha? Welcome, re, welcome. Lokume very much, he? Welcome, asë pëthoj e lafi e tabelës. E, prapo, welcome. Mirë se erdhët. Falemderit, falemderit. Falemderit. Jo, mirë. Ju, këtë kjo pjës. Ju të flini bashka, po teke teke. Bashka. Po ne jemi qik, bashkë do flim. Bashkë do flim. Bashkë, jo, kodë, qështë do flim bashkë? Bashkë do flim. Bashkë do flim me të dy? Jo, bashkë do flim me të dy më shoshë. Ne të dy, jemi qip. Jo, kodë, që thash për të thyrë monotonin, në taj thash për të doni. I për jam kurre grua, do flim bashkë, nërmale. Jo, për të thyrë monotonin të këtë. Tualeti, ku është? Qa tua? Jo, unë s'kam, po që, lyë është ti si puna grave? Jo, tualeti, banjo. Dhe të e jare, o baba. Ale jare. Dhe të e. Alea, John, John ashtë. Urdha. Që, që thënë ju, unë jam edhe doktor. Kuptoj. Nuk dhe të mbash kërurin. Pa. Asë njerë ujtë e holë. Jo, John mon ashtë. Nuk dhe të mbash se ajo të bën keqë për prostatë.
Ajo të dëpson muskulin. Është një muskul i fshikës, a? Më kuptona? Po. Ajo të bën shumë keq. Edhe të shpëton ujit e oll, pastaj nuk e merr vesh nga të shpëtoj. Herë papa, njerë, trepoi. Jo, po prandaj i them. Po nuk po e mban dot. I e parasysh mësuesi dhe po qesë ke nevojë. Tualeti? Kishë shtëllë. A, dhe hëne, ale, jo, do dalë që ashtë, do dalë që në bord, në bord e ikshë në fund të borit, fund të borit, dhe shkosh në ditë dritë ndezur. Tre orë, rrugë, po. Me të menjër e shalea. Po. Po, e tualetin jashtë e keni në, nuk e keni të plonda. Jo, e kemi le një ashtu për të thyrë monotonin. Andaj. Ajde, ajde! Ka qere? Se ke lidhur qenin re të shengri turistin. Hajde, vlo, ajde, aflo! Po të qenë për të hengur është a ima. O i ishë për të thyrë monotonine vlare. Nuk të hapë. Hajde, ajde, ajde, të qoj unë, ajde, ajde. Jo, marove, punë fëndit. Kishë marove e bunë? Sa shpjenë marove e bunë? Po mbaroj, po ne erdhëm për të qetësuar, jo për të shqetësuar zotri këtu. Jo, po nuk të ha qeni muj. E shmisor shumë, pa mera. I bunë, i bunë. Po do në vëna i. Jo, nuk të bërë, unë po t'je me shpërtyrë monotoninu, unë përëndaj se... Pasaj qeni që lirë nuk të harë. Mire shumë. Mësa shumë, këshu, dhemi njeve. Qa doni t'ju bejë fuati juve? Për të herë. Marim një përshesh me pulë fshati? Me pulë fshati, shumë, ja. Ah, pulë e shkre... Ah, s'ka vajtër mendja për qi pulë, ari... Sa në hajtë... Jo, ka pulë fshati në fshate, vla. Qyteti. O, s'ka pulë fshati, as pulë qyteti. S'ka pare pulë? Pare, vare, ka rem, flama pulave, ka ngordë të tëra. Kom, ne. Unë shikoj në një sorrat, jem pëm, jem qiften t'ja vuz, bam, t'han, qik mishë sorre. Ne i bërdzol deri, ne i ditë shkak shumë. Urdha? Në kam ishë deri neve, e si fshat. Nuk berë. Po mirë, mishë qingji në hell, keni? Po, kemi. Po, shumë mirë. Po, qingji aty është, po, hellin ka një 2 vjetë që nga kam vjetër. Qëfar mund të përësisim tjetër në këto? Turshit, salaturinërat të ndryshme? Ku ka are? Ku ka, më themi ka are një hengër bushta? Na i lakror, na i diqka. Lakror? Po, djath... Kur vollën hellin, vollën dhe saqë. Ska? Bej një pilaf, dhëra. Gjonashi, thoni mua, një përshuat ti mojë. Kjo është menagerja ime. Po e qësa e ka marrë dhe ishim bunë edhe... Në gjori mune. Mirë se erdhët. I them shefi të unë. Shefi? Po. Pse keni shefi vë? Po pa tjetër kemi shefi. A, po shumë jam. Po, na e thrit të vitë të komunikojmë, të bisedojmë me të dhe të na por... Po, unë jam shefi. Por dhe? Unë jam shefi. Ti e shefi? E bejnë që njerë pasire për të pyrë me notanine, be. Aha. Ti e. Të shi një pilaf, po hajtë shishëm, po këshu pilaf sade. Sade, sade? Pilaf shati, pas gje. Pilaf, unë po temë, që kur të provoni, t'ju vi kejsh të kaloni poshtere, të mbani tërkos në gojë. Hajtë shishëm, t'akorde? Po mirë, na e për një pilaf, të provojmë. Gjo, se ne këtu jemi edhe këshu me muzik live. Me muzik live. Ti, dina vjallem, që kësullë në bëramit shpetu të përfremroj këtu. Në është ti fet, e merë dina vjallë. Vësullo! Hajde re vla, se doli pun! E tu befsha, hajde! Vjen sulua me veglat në ashi! Jasha! Bravo! A, do ne, oke. Uuu, bravo, Sulu! Vëtë të dumë të re! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Gjëme, dina vele, po duan dhe kënë këta 5.000 lek personi, thojo. Miro, mirë, po ishë në shi. E rës tjetër, hajde me vegël tjetër, e? Haj! Talen. Shumë i mirë, është ma i mirë i përdës. Ma i mirë. Uere, papo! Ku e sharizi, maj? Për a i pak që ishte e bere ti pilaf për vetën dje. Sa, thaj, maj. Do hani, apo që do të flini gjumë?